Duke nga Gjirokastra kalojmë në Sarandë, vetëm pak kilometra më tej, ku limani, simboli i Sarandës, është pjesë e projektit Lungomare, e cila përfundoi punimet në maj të vitit 2021. Dy vite më vonë limani dhe fari rrezikojnë të shemben pasi firma kontraktore i la punimet në mes. Për të folur për këtë këtë ngjarje me shumë rëndësi për Sarandën, kam kolegen Angela Lushka. Angela, përshëndetje. Atëherë, çfarë ndodh me limanin dhe me farin? Përshëndetje, thimi, unë jam pozicionuar buzë limanit, ku duket qartazin pamje edhe limani edhe fari. Ndoshta duhet ishëm këtu duke folur për shifra pushuesisht dhe për limanin si një atrakcion turistik, por për fat keq duhet flasim për limanin dhe farin që gati-gati po rrezikojnë të rënohen. Kjo për shkak se limani ka vite e vite pa u bër punime, pa u rehabilituar, ka çarje thuajse në të gjithë strukturën e tij. Nuk duket nga pamjet në fakt, por mes për mes limanit thuajse është çarje i gjithi dhe me shirat që bien zëmos në dimër, këto të qara vetëm zgjerohen edhe më shumë duke rrezikuar tërsisht limanin. Poshtë limanit janë me vjetra peshkaregja, për kamerat pa dyshim hezitoj që të flasin peshkatarët, por jashtë tyre pohojnë se ndihen të rrezikuar, ata i friksohen stuhive të dimnit se mos rrezikohet të shembet limani e fari, e ndoshta do të shkatroni varkat e tyre, por ndoshta mund të rrezikonin edhe vetë jetën e peshkatarëve që në momentet të tilla mund të ndodheshin aty. Në vitin 2021, në muaj të këtij viti, përfundoi projekti i Lungomares, u dorëzuan punimet, teksa nuk u zhvilluan punime në liman i cili ishte pjesë e këtij projekti. Fillimisht Rama dhe kryebashkiaku Gurma në atë kohë pohuan se punimet në liman ishin shtyrë në afat kohor për shkak të problemeve teknike, ishte vështirë sipas Gurmës të punohej në zonën këtu dhe për këtë arsye do të shtyhej punimet për pak më vonë, por kur kanë kaluar 2 vite nga përfundimi punimeve të Lungomares, nuk është dhënë absolutisht dorë në liman. Është gati duke u shembur limani e firma kontraktore nuk është parë më për të kryer punime në të. Gjatë dimrit rrezikon të shembet, ndërsa tani gjatë verës nuk ka thithur pushues absolutisht, madje fari siç duket pjesa e dritës e llampës në krye qëndron e fikur edhe natën, ndërsa pjesa e platformës poshtë është kthyer në një vend ku peshkatarët në rrjetat e tyre të peshkimit apo hedhin edhe mbeturina. Pra, praktikisht limani nuk është më një destinacion turistik, është një vend kur afrohesh, mban aroma të pakëndshme. Okay. Pra, është kthyer në një pikë pak të shëmtuar për vijën bregdetare të Sarandës e jo në një atraksion turistik, ashtu si kurse duhet të ishte për vetë simbolikën që ka për qytetin. Ok, le të shërbej, kjo lidhe, kjo diskutim që zhvilluan bashkë për një apel, pa dyshim, shpresoj që ata që duhet të dëgjojnë këtë apel që vjen nga Saranda. Angela Lushkaj, shumë falim deri, të urojë një fundjavë sa më të mbarë.